pagat kur ti marrin në Gjermani vërehet rritja e konsumit në Kosovë. Pse këto mjete monetare të njerëzve që i kanë duke i ruajtur në banka nuk janë në qarkullim? Po të ishin në qarkullim, unë i garantoj si mënyrë profesionale, si morale, si çdo mekanizëm ekonomik i tregut që jep shkenca, do të ishte dy fishi rritjes aktuale ekonomike. Më shumë të do të mja shtu dhe një diska që a është i vedishëm kjo qeveri që biznesën në Kosovë, biznesën në Kosovë, pa ta në një dhe njerë me ti. Apo nuk një pas? Jo, ne këna tu disa herë publikisht në bote. A këni pas, ju e dini si medje që asë njerë që këthejnë përgjigje. Kërë se shumë herë këna marrë intervista ne, dhe dhe të pret një kronikë se rezultat që x ministria si ka këthuj përgjigje. Për e këto është në diska që në munges të liguiditetit financiar, biznesin në Kosovë, për fati jëtë mirë është këthuj si kërështë në kohë në para 700 vitë dhe në kohë në Trumpës. Merë jebë, dhe të pare nuk shrijet në skonë, se rezultat kjo që kjo depozit nuk është në biznese që të qarkullon, edhe për fati jëtë mirë import i lartë në banë që për me dalë, por janë nga jashtë vendit, pra dhe të këtu ka munges liguiditetit. A që më shumë, ta është që unë prapë duhet të ambroja të farë mendimin tem që edhe kjo diaspor që nuk po ka interesim do shta shumë të investoj, po i deponan, pra do thotë biznesi zdo dhete me shumë po e të kur aktivitetin ekonomik. Po, kjo është do thotë që kjo është aja farë matematika që është dhe në 2 plus 2 bën 4. Të kje që është ja diasporës më së të ngatrojmë. Dikon prej 60% të parave të diasporës janë të orientuara kryesisht në blerjen e patundshmërive, ndërsa kjo në konsum nuk diaspora nuk të naqen neve paret me një rujt në banka. Kjo dhe të bje pushë se nuk është shumë e qëndrushme, sepse diaspora qënë për konsum të dëmëzdashëm një pjesë të katarë, dhe si ti marrën mjetët i shpenzojnë. Aja vrejet edhe pagat kur ti marrën në Gjermani, vrejet rritja konsumit në Kosovë. Qaqë dëmëhonë qarkullimi dhe efekti me një hershëm. Dëmëhonë nuk dërgën diaspora para që ne të rujmë atë në sistemi bankarë, sepse normat e interesit për depozitat. Po, jo për nuk i rujnë atje, se ashtë nivelli sigurisë ashtë shumë e lartë. Edhe normat e interesit për depozita janë matë lartë atje se sa që janë këtu. Dëmëhonë, kemi të bëjnë të qeshtja parave kërkuhet siguri. Në investime, sigurin, shpenzime, sigurin, konsum. Janë tri komponente që ndikojnë kryesisht në rritjen e depozitave. Konsumi, mungesa investimeve dhe pasiguria në shpenzimin aty në mjeteve. Bizneset në kohë inflacioni, që gjithmonë është si një nga shkaktarë, ndoshta krejtëre lëvizjeve ekonomike, a përfitojnë? Profesor, absolut bizneset në kohë inflacionit nuk përfitojnë. Çmimet që rriten, ju rriten edhe bizneset. Janë si rezultati ciklit zinxhiror të furnizimit edhe që ka ndryshu kapacitetet apo kostet operativit e dyre. Për shembull, na kemi të bëjmë, ka qenë nafta në 2019 me 89 cent, ndërsa ka shku deri në 1 euro 63 cent.